Për gratë që nuk mbajnë shami, a do të ketë dënim të rënd? Më mirë do të ishte përshon të ishte bërë pyetjet si mundi inkurajojmë dhe nxisim motrat besimtare që të mbartin shamin. Kjo do të ishte më mirë se sa tani themi, a do të jetë dënim i rënd apo do të jetë më pak i rënd. E rëndësishme, shamia, kur është bërë obligim, është bërë obligim se Zoti i Madh i deshi gruas të mirën e saj. Dhe shamia është treguesi i devotshmërisë dhe i përkushtimit që ka femra ndaj Zotit. Sidomos në kohë si kohët tona dhe në vende si në vendet tona. Që një femër të vendosë shamin nuk e ka të lehtë për shkak të mentalitetit, për shkak të mënyrës se si e konceptojnë njerëzit shamin, për shkak parajykimit, për shkak të le të themi përçmimit, për shkak të diskriminimit për punësim, diskriminimit për të përfshirë në jetën shoqërore e kështu me radhë. Kështu që të vendosës shami është sprovë në këtë kohë kur jetojmë. Mirë po është treguesi besimit, që do të thotë një femër besimtare që është e devotshme dhe përkushtuar ndaj Zotit, e zbaton këtë urdhën të Zotit që është ja ju nebiju, kulli e zuajgjike, o benatike, o nisa il minin, ju dhinina alejhinne, min gjera bibihinne. O ti pejgamer, thuaj i, gravët të tua, vajzave të tua, dhe gravët të besimtarve, që ti derdin shamiat mbi mantot e tyre, mbi pardesyt e tyre, po ta themi kështu shqip. Pra kjo ajet kuranor, fillon me kë, me gratë e profetit, pastaj me bijat e profetit. Dhe nuk është thjesht çështje nderi, kush e ka është e ndershme dhe kush nuk e ka nuk është e ndershme, nuk është kjo meseleja. Meseleja është një urdhër dhe një obligim nga Zoti i Gjithësisë. Po nëse një femër nuk mban shamin, a quhet besimtare? S'ka dyshim që quhet besimtare. Ka lënë një detyrë pas zbatu. Ka lënë një obligim pas zbatu. Po jo se ka lidhje kjo me fenë dhe me besimin, ajo është një besimtare. A ka mundësi që një femër tjetë e devotshme, qofse është pashami? Unë mendoj se devotshmëria e një femër nuk duhet kufizohet vetëm tek shamia e saj. Shamia është një tregues i devotshmërisë femrës, po nuk është gjithçka. Nëse ajo është me namaz natë, nëse ajo është me agjërim të hëndhë dhe të ejtë, nëse ajo është për atyre që japin sadaka, nëse ajo rrum sytë e vetë nga harami, nëse ajo rrum pasurinë e vet nga fitimi në haram, nëse ajo është e bindur dhe respektuese ndaj bashkëshortit të saj, nëse ajo është edukuese e fëmijëve të saj, nëse ajo nuk han haram, nëse ajo nuk pin haram, nëse ajo nuk fut haram në shtëpinë e saj, ajo është e devotshme, edhe pse akoma s'e ka vendosur shami. Ashtu siç mund të jetë një femër me shami, po që fut haram në shtëpi, që fut kamat në shtëpi, që nuk është e nëshme, që nuk respekton burrin e saj, a më ka shami, nuk është e devotshme. Kush është kriteri i devotshmërisë? Kriteri i devotshmërisë është zbatosh urdhëresat dhe të ndalosh nga haramet. Sa më shumë të tolerosh nga urdhëresat, apo sa më shumë të bësh nga haramet, aq më shumë ka rënë devotshmëria. Kështu që nuk është shamia treguesi i gjithë devotshmërisë. Shamia është një prej treguesve. Për shembull, është një femër me shami, por ka probleme me pesë vaktet. Për shembull, mund t'i themi e devotshme? Vallahi unë nuk i them e devotshme, për Zotin. Jo shami të ketë, por inshallah është mbuluar me gjitha. Po pa probleme me pesë vaktet namazit? Po pa pati probleme me kamatën? S'ka lidhje, ka bën një urdhën kaq. A më ne themi motës muslimane, që ti o motra ime duhet ta dish se Zoti më që e ka obligu, as nuk e ka obliguar për t'i ignoru, as nuk e ka obliguar për të poshtru, as nuk e ka obliguar që ti ndjehesh, si më thënë, inferiore, jo më Zoti më ta ka obligu për të mirën tate, dhe ti ndjehesh mirë me atë që ka obligu Zoti gjithësisë. Jo po kohët, është vërtet, kohët, për prandaj pra është sprovë kjo punë.
Se po të ishte ashtu, do të mbuloheshin gjithë femrat. Po të ishte luks, po të ishte shkak për të punësuar, atëherë do të mbuloheshin gjithë femrat. Po të ishte një nga shkaqet e punësimit një femre, mbulesa, edhe ato që nuk e besimtarë të vendosin mbulesën. Për këtë arsye quhet sprov, dhe është treguesi devotshmërisë, ka dyshim. Nuk është gjithë devotshmëria, ama është treguesi devotshmërisë. Është treguesi për kushtimit ndaj Zotit. Dhe është përballje me sprovën direkt. Dhe normalisht njeriu për shkak të besimit të tij dhe për shkak të imanit të tij ka për të sprovuar. Në rastin e femrës për shkak të çamis, burri për diçka tjetër, burri mos sprovohet për shkak namazit. I thuhet po falë namaz, nuk punsoj njerëz që falin namaz. Ose që duan të falë xhuman etj. Kjo mund të jetë sprova e mashkullit, sprova e burrit. Ashtu siç mund të jetë sprova e një femre, shamia apo vendosja e shamis apo pranimin punë për shkak të çamis apo vënies apo mos vënies së shamis.